Partia Demokratike ka dorëzuar sot kërkesën për interpelancë urgjente me kryeministrin Edi Rama, lidhur me dhunën e ushtruar nga policia e shtetit ndaj studentëve protestues të Universitetit të Mjekësisë që kishin shpallur grevën e urisë, duke e konsideruar këtë si një shkelje flagrante të të drejtave dhe lirive themelore të njeriut. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike i ka kërkuar kryetarit të kuvendit që të përfshi në seancën e sëntës më 5 mars interpelancën urgjente me kryeministrin Rama. Deputetët e opozitës parlamentare janë thellësisht të shqetësuar për këtë fakt dhe për përsëritjen e vazhdueshme të dhunimit të drejtave të shqiptarëve nëpërmjet përdorimit të forcës nga policia e shtetit, thuhet në kërkesën e depozituar nga deputetët demokratë. Në vlerësimin tonë është detyrë e kryeministrit të një vendi kandidat për në Bashkimin Evropian që të analizojë me përgjegjshmëri këto fakte tronditëse, si dhe të mbajë qëndrim publik mbi punën e kryer nga strukturat e policisë së shtetit. Kërkesa e grupit parlamentar të Partisë Demokratike është bazuar në nenin 97 të rregulloresë së kuvendit, ku parashikohet se një kryetar grupi parlamentar ose 7 deputet mund të kërkojnë zhvillimin e një interpelance për çështje urgjente. Bazuar në këtë parashikim të rregulloresë së kuvendit, opozita do t'i kërkojë kryeministrit informacion të plot për atë që ajo e quan rraje dhe dhunim brutal të studentëve, të rinjve të rejave natën e 28 shkurtit, duke u gdhirë 1 marsi. Një grup studentësh të Universitetit të Mjekësisë, të cilët u transferuan nga universitetet e mbyllura private, për javësh protestojnë kundër tarifave të larta të studimit, tarifa këto që vetëm ata duhet i paguajnë.